bira på de trettenåna, på et vint og på et tomme kartona. Под винтой по томе картона, штат сад ляг по нет дёма. Ты кабало. О, нет дёма, вы хая медеет, Петре тиса, но не ведет. Nakti po fledoj me jashkejem. Oho, nakti po fledoj me jashkejem, se jan ardo me ne me dejem. Lako ja i ljubi. Diçka, se ju fatëvis një kongë për kënëm, ja. Një që fatëvis një kongë, edhe betë si në unë kretore, ja, ja, një që pak një, një gjizërë ishti. Ja, ja. Betë si në unë edhe gjizërë ishti kini më maknu. Kretore për ditë ka. Betë si në unë veç kretore në ditë. Ani, kretore dhe, ti kemi një musikore, vish një dhe... Gjitha kongë të një dhe... Po ja, nësë të vëdënë më shti se të ramo, e, kë shkojnë u thënë në burë o biznismen së rezom kur në mo. Sa për në shetë, se kemi që. Sa për në shetë, besi në unë më lejknu. Besi në unë një 20 sekunda. Ta në këtëjme, apë, që këjme blok marketingit, këtëjme me pyjtje, ta në... Hajde. Hajde, besi në unë. Hajde, besi në unë. Je këmë ly, a? Ha, ha, ha.
bia por oh na u bobas. O mora me bugar o na u bobas. O me bugari o iron kosuves.